Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Si fitohet bereqeti i Ramazanit? Çdo kush prej muslimanëve është i interesuar në këtë kohë se si të arrij bereqetin e Ramazanit për të dalë prej këtij muaj me shpërblimin më të madh? Për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje themi: mundohu të ndjekësh në këtë muaj porositë e Allahut dhe profetit të tij, sepse ata kanë lajmëruar për mënyrën e arritjes së bereqeteve. Pastaj shiko gjithçka dhe në veprat e selefëve të parëve tanë të mirë, sepse ata kanë qenë njerëz të interesuar për të arritur bereqetet e çdo gjëje dhe i kanë njohur më mirë se kushdo tjetër rrugët që të çojnë tek ky qëllim. Kështu, duke parë në fjalët e Allahut dhe të profetit të tij, pastaj në veprat e selefëve, gjejmë se bereqeti i Ramazanit arrihet si më poshtë. Lutju Allahut të të japë bereqetin e Ramazanit, tregohet prej disa selefëve si Mekul e Shami dhe Jahja bin Ebi Kethir, Allahu i mëshiroft, se në mbrëmjen e parë të Ramazanit i luteshin Allahut me këtë dua: o Allah, më dorëzo muat e Ramazani, më dorëzo mua Ramazanin dhe merë atë në dorëzim prej meje të pranuar, e transmeton Taberani dhe Ebu Nuajmi. Mekuli është një tabin i vdekur në vitin 100 të Hijretit. Ai thoshte: jam endur në përgjith dynjan për të marrë dije. Jahja bin Ebi Kethir është një tabin i vdekur në vitin 132 të Hijretit. Dietar i madh i hadithit, ai sa për të është thënë: nuk ka mbetur mbi faqe të tokës njeri në dije si Jahja bin Ebi Kethir. Praktika e këtyre selefëve nuk është tjetër vetëse zbatimi këshillave profetike, sepse për punët e mëdha jemi urdhëruar t'i kërkojmë ndihmë Allahut dhe të mos dopësohemi para tyre, siç tregon Ebu Hureira radiallahu anhu, se profeti alayhis salam ka thënë: kushtoj rëndësi punëve të mira, duke i kërkuar ndihmë Allahut dhe mos u dorëzo, e transmeton Muslimi. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.